Kam porositur kafen gabim. E kam marrë këtë të Gimbo, por e kam marrë për makinet Nespresso. Unë e kam makinet Lavazza, që kështu gati dhe ta kthejmë përsëri. Të paktën e bëra procedurën e kthimit, mora barkodin dhe ta çoj tek posta. Kusuri im që do rri 3 ditë pa kafe në shtëpi, se kjo erdhi fiks sot që mbaroi kafe. Feeling hopeless, I was feeling broken, couldn't see where I was going, almost fell apart. That is when I found you, you could see right through me, pull me from the darkness, save me from the start. I might be reaching for the stars, but whatever, I'm with you, doesn't matter where I am. I follow the voices in my heart. I feel you're always here by my side. I know that you are glorious, glorious. I know that you are glorious. I'm all in this time, all in. Haj, që kur kemi bërë supën tonë. Bërë si supë më herë shtëpia, s'delera nga shtëpia, ja. Që je, u po, një javë u bë dhe sa herë hym, ndjet ajo era kanellës të qanë hundët. S'fol më nga vëj supë, s'do me hik era në botë. Po unë do bëj prapë javën tjetër, a dhe Po imagjino. të mos e le të ikë gjithë jetën, një herë në javë gatuhet edhe të me era në shtëpi. Po me se era kanellë, po të nëzvinë e keqe, mund vite në njëra këmbsh. Okej, po mund të kishte erë më të rëndë, se vjen era kanellë. Shumë era kanellë e Kanellë fort. madhe kur ato ditë e parë kur gatuhet më edhe herë tjetër. Po mirë, Unë janë më të pëlqen. tëra ato erë, zatë. Ama kanellë man, pastaj. Po, tash i vjen era e cimtit, era e kanellës, por shumë e fort. Edhe Andi se ka qef. Yes. Andi nuk ka qef asnjë gjë. Nuk është në humor, nuk e di çka ka burri im. Ju ka dëgjuar juve që thoni se le të flas, jo nuk sillem mirë, ma keni fryrë burrin, mi keni dhënë ide të gabuara. Apo burri s'kapet. Po bën. Mi keni dhënë ide të gabuara burrit që ngone. Ja, asë gjë s'kam, po vetëm pak i lodha dhe kaq. Trego të vërtetën. Të ka dhënë ide Që të bom, gabuara. kena ble ca gjona, do me në grill. Po, kush bën grill në orën 8 të natës? Me të drejtën me 700 euro, ora 7 e gjysë. Po, Se u nisëm me bukurin që herë, po shkojmë në market, ndalojmë në market, merremi në market, shkojmë. në market. Arsyeja pse ndalëm 150 herë ishte kjo kafja. Po, Se historia ka nisur që nga zonjusha këtu, zonja më saktë e martume, që ka porositur Porositi kafe nga kafe. vim. edhe morëm sa ka, sa pa kafe morëm, 200 pako, 200 cop. 200 cop, 200 pa. 200 cop, 4 pako na 50. I kisha porositur gabim të gjitha. Sa Që erdhi, marrë një sa? maci tjetër, atë që ne, Edhe ja sa po e ktheva. edhe do porosisim atë që kemi. Sa erdhi ai, sa e kapa të kartonën dorë, thash mos pa e hapur. Mos thash e pas ka marrë gabim, thash. Unë do i kisha hap, do i kisha sistemu, do i kisha pa. I kisha hap në dy pakë sistemu. Pa që se ktheje dot me pas. Po, që do bosha unë më kru. Po kjo sa e dukej direkt në dorë, sa e mora kartonin thash, kartonin mbyllur, mos thash e ka marrë gabim, thash. Po se do të lexoja modo mio aty për kafen që Jo, ne përdorëm. ishte shumë i vogël. Do të ishte kartoni jonë ishte shumë i madh. Po si ishte i madh, njëjti karton Jo, ishte. ishte shumë i madh ai, ishte kaq. Po ku njëjti karton ishte? Ishte më i vogël. Në përmas, ishte më i Ato vogël. dy tonët ishin dy copë bashkë, kartoni jo ka qenë e njëjta masi. Okej. Unë sa e mora thash e kam marrë gabim se ishte më i vogël te mendja ime. Pastaj një shoqe më tha që ky lënor i ri që ka dalë, më tha, është shumë fantastik erë, si mban shumë erë të mirë. Erën e ka fantastike, po tashi edhe çmimin e kishte super fantastik, 5 euro me ofertë. Po ka një erë, o zot sa të mirë. A të pëlqen kjo era, e? Se unë dhe Andi nuk para pëlqejmë të njëjtat era, aroma. Kjo s'duhet kishte ardhur fare lart, duhet kishte ndenjur poshtë, po ndaj se kisha vënë të qesja unë. Po që se do të vras poshtë. Ah, okej. Okay. Do të besoj atë. Do të atë ish. Edhe kemi bë pazarin, jo të te Kamaxit, Lidlin, po i kemi marrë me qese te Kamaxi, lart. Bëm Ca pazare kështu të lezetshme. Pazare për grill. Ty tregoj edhe një salciçe tjetër, që është e mirë. Është kjo. Është shumë shumë e mirë, është hera e dytë që e marrim. Në qoftë se ju pëlqejnë salciçet artizanale që bëjnë në Shqipëri, që është një mix midis salciçes edhe qoftes, kjo neve të dyve na pëlqen shumë edhe e marrim kur del. Morëm fileto pule, morëm djathë për zgarë, kët me katër shije të ndryshme. Është me shije chili, me erëza natural dhe me honey barbecue dhe me mjaltë barbecue. I don't have to look no further, 'cause I've reached my destination. I used to be lost, but now I'm found. As long as I know that you'll be around, I don't have to keep on searching. I'm right where I wanna be. I used to be so sad. My dear Now I'm parents. glad I found something I never had, and I'm ready. Ready. Yeah. This time I'm going all in. Yes, I'm ready. ready. Yeah. I'm ready for the good times to begin. Hey, I don't have to keep this burden, 'cause I found my salvation. Burrin tim, e kam vënë në sedër dy kalamaj të vegjël. Yes. Kush ishin? Sa e kërës, dy nipat e mi. Morën telefon, i thanë antit që ti je një gënjeshtar, edhe ne do të ishim në mendja jonë. Ne do të fshim nga mendja gjasme. Sepse anti para një jave ju kishte thënë që do të vi të marrë të shtunën. Dhe kisha harru fare çfarë ju kishte thënë. Edhe shkova me ime. Ishte ora 9:20 e darkës. Morën telefonin dhe i thanë që ti na ke gënjyer, i thanë. Mi bë makinës 9:30 darkës. Ai ti Shkova i mora. mora. E solla dhe netëm. Deri në një e kanë ndenjur, kemi bërë tur natën. Nuk ka zonë gjumi deri nga ora 11 besoj, 11. Po, 11 edhe unë. Edhe mua Fle më njëri, fle tjetri, çau ne ato dy s'doshin gjumë. Jo, njëri flejti direkt. Po jo, Kurse- jo, jo, mas me ka filloi, goxha. Po, jo, me direkt, sa i ka ti as 10 minuta fjeti i pari. I madh, i I madh. vogli jo. I dyti, po, të tëra make-upet e mia i kishte trazuar se mua më kishte zënë gjumë. E qa se kap dorën. Po, kishte marrë edhe atë që heq këpucët edhe i binte, u zgjova se i binte asaj. Bum! Është i pa pa, luft. Edhe Kena më, flet më të paktën mos. edhe më tha mua, nuk është koha për gjumë se kisha lënë unë dritën e korridorin ndezur, se unë e lë dritën se kam frikë mos ata tremben ose kështu. Nuk është koha për gjumë tha se ka drita, tha. Mendje 3 vjeç, ure shumë të shup janë këta 3 vjeç, të sotshëm. Shko herë si kishte fikë dritën edhe kishte zë gjumë. Po, edhe ne sot ikëm, vajtëm të I mblidhnim. morëm sot edhe shumë me mbledh lule shtrydhe. U kënaqëm. Faktikisht kilja ishte shumë e arsyeshme tek vendi në Una, ishte 5 euro e 70, por luleshtrydhe goxha të mira. Ne morëm 2 kile, 1 kile janë këtu, 1 kile i çuam me vëllai Andit. Edhe ato dy nipat e mi, njëri është gjerman, njëri është shqiptar. I thosha kur shkum atje, shkum atje ne, i thosha, hani. Jo, thot ai, janë ke shtëpia, thot njëri, ky gjermani. Thosha, unë, haj, se jam falas, thot. Jo, thonte, Te shtëpia do ke janë. shtëpia, thonte. Të pa, ti pagushin pastaj. Kurse ky i vogli, ky fote ha, prish pa prish, jesh Bardha. të bardha, roza, të kuqe. Edhe atë që ishit, që i binte na një se si shifte fare, në qoftë i binte na një e kalbë ja bënte. Është pa pam ky i vogli. U kënaqëm me Ky ata. vetëm ky mblidhte veç për me hongër. Po boshim shaka se normalisht ne e kishim bo më shumë për qef me i mbledh dhe me kështu. Po u kënaqëm. Po që ai me ata. vogli e hante, kurse ky i madh jo thonte. Jo, Ke shtëpia. Po u kënaqëm jashtëzakonisht shumë. Dhe gjyshja e tyre na dha edhe Po, lamaxhu. lamaxhu. Andi e ka qef. Unë e kam shumë qef, është shumë turke, është. Po. Unë tu, unë, do të thënë, kështu jashtë në rrugë s'kam provu kur. Se si i bëjnë. Kur, nuk e di se si i bëjnë, apo këto janë shumë mira, i bën shumë mira. Këto që i bën gjyshja e fëmijëve, i bën Vjera për vajtë, mua, për mua nuk janë gjë, nuk janë në gustot e mia. Ushqimi turku nuk e kam Si qef. se preferon ushqimin turk, po Fare. për mua janë shumë mira. Nuk më pëlqejnë Po. njerëzat që ata kanë, nuk e di, nuk lidhem me atë ushqim. Se di. Më duket shumë e Për mua rëndë. janë perl. Ja unë dy rrugës, Qa dy ma jo dha 6, e 2 3 janë. i gjysmë, dy gjysmë e hëngrët i gru. Po mi Sa me më. prova? A sa e provova? Bëj një dy gjysmë. Dy, unë, tre. Po luleshtrydhet ishin super të shijshme. Edhe paguam edhe 1 euro këtë, se se dim ku kemi lënë shportën tonë. Tamam se dim, ndoshta në kela, nuk e dim. Nuk e di ku do ketë vajtur. 1 euro kjo mbrokulla. Sa shumë tu të qesh për 1 euro. Se ku nuk do kull, i thash mere. Se du më zë jashtë shumë kull për luleshtrydhe. Por u knaqëm, a bëra dhe një tuflula ndaj në për skurra, shikoni. E bëra panik. Tu ferrash. Ferra, shikoni. E më sa e bukur ka dalë. Shikon me ngjyra ngjyra. Më që jam prishur pa ujë direkt. Mirë më vditin. Ju udhim lek të shi dhe fillen qonat. Vetëm tulipanat funksionojnë, është. O? Po, vetëm ato duan atë hekurin e. Pastaj, përveç asaj, të shikoni shtëpinë tonë, Bom. i ka rënë bomba, bomba, o më sensual, bomba, bomba. Tamam, është bërë shumë rëmbull, vetëm. Ah, bile, merru me ato, ziu, rri, foluj, vrapane, vrapane. Po sho, ço, ngriu edhe te luleshtrydhet. Mos aty, mos shkel aty, mos e merr atë, e kuq ajo, jo ajo, mos e shkel luleshtrydhen, jo aty. Vetëm ne të katër dëgjoheshim në të tërë fushën. Ah, kuk ma ersi, nuk e shë bërë. Imagjinata që i kam për ditë. Tamam, për zoti. Po mirë se neve, me ne ata nuk bëjnë si me prindrit e tyre. Po, edhe kjo po. Me ne, neve na fusin në xhep, na psikoanalizojnë, Na blejnë me pak fjalë. në moment që ne i Ai themi bën çato jo, vet, bëjnë në moment që ne i themi jo, ai thot dua Që t'i do kite të qaj. mami. Ah, villa, villa. Edhe hajde dëgjoj atë që ata flasin goxha mirë gjermanisht, dhe ne të dy aty të bëjmë edhe në policaj. Meine Kind, no, la, la. Nein, nein, rrëg. Mre. Follow through, take your time. You move like water and taste like wine. You're holier than I am, holier than I am. Gentle hands, golden eyes. I am a man made of borrowed time. You're holier than I am, holier than I am. I am the dust, you are the rain. Mirë mëngjesi YouTube. Kjo është batania që mora tek HM-ja, që u thash që kishte bë ulje para ca kohësh, edhe këtë zgjodha unë, është e madhe, është 1,40 me 1,30, është shumë e bukur për sallon. Më pëlqejnë shumë këto ngjyrat, që është kjo bluja e fortë me të bardhë, mendoj se do duket shumë bukur këtu te salloni, sidomos me pikturën blu, mendoj se do japi goxha lezet, të paktën në syrin tim. Më pëlqen një shtëpi që ka ngjyra, ka personalitet, që më përfaqëson mua me pak fjalë dhe partnerin tim, dhe mos jetë kot një shtëpi pa ngjyra, pa jetë, nuk më pëlqejnë ato. Duhet marrë edhe një perde për këtu, po për shoh se më ka bëna njëra me zemër mbau. Edhe sot është një nga ato ditët që them sa keq që nuk jam në punë, se t'isha në punë të paktën do isha kënaqur se kam netu kot. Deri tani kam netu kot, vetëm scroll, i dogja, e dogja trurin, duke bërë budalliqe aty në telefon. A, kam bërë edhe një gjë të mirë, kam bërë regjistrimin për në Troden Market. Do ikim muajin tjetër, kam ca gjëra në shtëpi që nuk më duhen, dhe kam shumë, sidomos e nguzhine që nuk më hyn në punë, rroba, këpuc, ca gjëra që nuk e di zbukurime, edhe do dal t'i shes, do e provoj njëherë si është të shesës, se gjithmonë kam shkuar për të blerë. Regjistrimi ishte shumë i lehtë, e gjeta tregun që doja, e kërkova në Google edhe e bëra Meldung për regjistrim. Pastaj vura të dhënat e mia, emër, adresën, qa jam, qa do shes, do më thënë gjinin, qa do shes edhe gjërat që lejoheshin në treg edhe jo t'i pranoja, nuk lejoheshin që të shiteshin gjëra të reja dhe kishte ca klauzola. Kushtonte 18 euro 3 metra katror, po 3 metra katror, në qoftë se doje 1 metër më shumë, e pagoje 6 euro metri mbi 18 euro, po 18 euro ishte standardja. Që kështu do iki bashkë me Andin edhe do ikim një të diel, po do ka goxha kohë, do ju them më vonë. Të bëjmë gati edhe gjërat që t'i marrim në treg, ca varëse, ca gjëra i kam që mund t'i vendos, por me shumë mundësi mund të më duhet në një tavolinë portabile në ato kështu. Por do e shoh se kam goxha kohë. Regjistrimi bëhej një muaj ose një muaj e gjysmë para. Unë sot s'kam bërë kokën asgjë, si ju thash, përveç kësaj asgjë gjë produktive. Hey you, I know this is the right way. You move me in the right way, and I'll be running, running to you. Hey you, I think we're in the right place. Keep thinking of the things you said. Now my wishes turned out to be true. Oh, tonight, tonight, I've got your hand in mine, and I, oh, I won't let you. Sa po bëra flokët dhe sa të marrim pak formë, jam kështu si të çmend me ngelëm duke bërë fasule, edhe javën që shkoi edhe këtë javë nisëm të hënën me fasule pink. Është edhe këmirë se është me kopsa, por besoj se gjithmonë do e mbaj si bluze, gati nuk dukem fare. Thash është 50% lino dhe 50% polyester. Polyestra nuk na pëlqen, por që t'i bëjmë të tëra rrobat e kanë një çik. Në qoftë se nuk do të lësh 60-70 euro në një këmish. Që kështu kjo është këmisha ime e javës. Nëse po pres ta vesh me për pantallona të bardha ose me fundet e mi të bardhë, kjo do duket shumë bukur, prandaj e mora. Ishte vetëm 20 euro. Këtë mora tashi, thash ti të bëj një xhiro nga liqeni, të marr edhe kufjet e mia, ti të dal pak se doli një super diell. Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't.